Që do lua rolin e Kësëllkuqes. Unë quhem Andrea Lami edhe të lua rolin e mamën Kësëllkuqes. Unë quhem Ambrezvra dhe do të lua rolin e gjyshes. Unë quhem Leandra Rama dhe lua rolin e Ujkut. Unë quhem Raisi Zeti dhe lua rolin e Gjatari. Na ishte njëherë një vajzë e vogël e cila e kishte emrin Kësëllkuqe. Ajo ishte shumë e sjellshme dhe e mirë, saqë të gjithë e donin. Atë e quanin Kësëllkuqe sepse gjithmonë mbante një kësull të kuqe. Kësëllkuqe, bia ime! Po, mami! Eja me s'potën një ushqime, qoja gjyshes në pëllë, që është vetme në shtëpi. Mirë, mami, edhe mua më ka marrë po gjyshet time. Të gjo Kësëllkuqe. Bire rrugës kuqe, rrugës të gjatë që bunohe shumë. Mirë, mami. Më pashim Kësëllkuqe. Nisu me njëherë dhe ke kujdes. Mos shko ka rruga e pyllit dhe mos bisedo me të panjohurit. Kësëllkuqja mori rrugën për në shtëpi të gjyshës, por nuk i dëgjoi këshillat e nënës dhe zgjodhi rrugën më të shkurtër, atë nga pylli. Rrugës takoi Ujkun. Ku pushoni Kësëllkuqe? Në pyetje kisha një çusa ushqime se ka nevojë. Në Kësëllkuqe po të gjo këtu. Një Kësëllkuqe rrugës të gjatë. Mirë. Kësëllkuqja e dëgjoi Ujkun dhe filloi t'i mbledhte ca lule për gjyshen. Sot rrugën e Kësëllkuqes. Ujku vrapoi për në shtëpi të gjyshes dhe trokiti në derë. Kush është? Ape dere gjyshes se jam Kësëllkuqe. Brenda bia ime. O afro, po ti nuk qenë Kësëllkuqe, qenë Ujku. Po Ujku ja ku më për të ngën ty. Pastaj, veshi këmishën e natës së gjyshes, kapelen, kur Kësëllkuqja erdhi tek shtëpia e gjyshes, u befasua kur pas e dera ishte e hapur. O gjyshe, pse po më duke se të ndryshme. Bia ime si do ditë jam. O gjyshe, kujt përja bëha të krikon? Bia ime. O gjyshe, si ke veshur kaq të mëdhenj? Për të dëgjuar ty, bia ime. O gjyshe, pse i ke sy kaq të mëdhenj? Për të të parë ty, bia ime. O gjyshe, pse ke undur kaq të madhe? Për të luatur ty, bia ime. Gjyshe, pse ke zërin kaq të trash? Ka sëmundja, bia ime. O gjyshe, pse ke dhënë kaq të madhe? Për të ngënë ty, bia ime. U qua dhe e gëlltiti Kësëllkuqe. Aty pranë kalonte një gjyhetar dhe mendoi: sa zë të çuditshëm bën gjyshja. Të hy brenda dhe të shoh se ç'po ndodh me të. Gjyhetari hyri në shtëpi. Pa franta që ka gjyshën. Oho, sa kënaqe në barkun tim. Anga në gjyshën e Kësëllkuqe. I pas ka në gjyshën e Kësëllkuqe? Po, hune anga në kënaqe barkun tim. Pa. Faleminderit ata që na shpëtove jetën dhe mua dhe Kësëllkuqe. S'ka gjë, ne tani jemi shumë të lumtur. S'ka gjë, jemi shumë të mira. Kësëllkuqja, gjyshja dhe gjyhetari drekuan të lumtur. Faleminderit. Kësëllkuqe, bia ime.
Ndërkaq, Kësëlkuqja premtoi se çdo herë do t'i mbajë në mend këshillat e nënës dhe asnjëherë nuk do të largohet nga rruga e as të bisedoj me ata që nuk i njeh.